Shqipëria u zgjua e trembur mëngjesin e 9 marsit kur zyrtarisht atë dhe bir ishin 2 rastet e para të importuara me koronavirus në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë u kujdes të ruaj anonimatin e tyre duke dhënë thjesht moshën dhe se gjendja ishte stabilizuar. Por si çdo gjë që rrjedh edhe informacionin në këtë rast zbuloi shumë çka për rastet. Djali 28 vjeçar kishte hyrë nga Muriqani në Shqipëri, kishte infektuar të atin dhe më pas 3 pjesëtar të familjes. Pacienti 0 i shpallur zyrtarisht ndihmoi me sa duket task force-ën e ngritur për marrjen e masave të izoloj rastet që pretendoheshin se mund të ishin në kontakt të ngushtë me djaloshin. Pacienti 0 ishte pronar i një bari dhe bilardoje, por sa persona ka kontaktuar ai nga data 26 shkurt kur ka hyrë në Shqipëri deri në 6 mars kur ai shkoi në spital, të hënën në mbrëmje rasti të prekurve me COVID-19 në Shqipëri shkoi në 6. Personi i fundit nuk kishte asnjë lidhje me 5 rastet e para, por dhe ai kishte lidhje me lëvizjet e tij në Itali. Mes ditën e së martës, Task Force tha se numri ka shkuar në 10 nga 114 persona që janë nështruar analizave për COVID-19. 6 prej të prekurve kanë pasur kontakte me djalin dhe babain, ndërsa 2 të tjerët janë një e moshuar në Durrës dhe një djalë nga Tirana. Institucionet në Shqipëri kanë marrë masa shtesë për parandalimin e depërtimit të koronavirusit. Në të gjithë vendin në institucionet arsimore publike dhe jo publike, është vendosur ndërprerja e procesit mosimor deri në 23 mars. Janë ndërprerë shërbimet e transportit ajror dhe detar me Italinë. Në mbledhjen e sotme të qeverisë, Rama është shfaqur vetë me një mask duke thënë që e gjitha të konsiderohet si një kohë lufte, ku nuk ka vend për trimëri me një armik që është i padukshëm. Masat e tjera të cilat janë marrë shtesë gjatë mbledhjes së sotme ishte mbyllja e pubeve, diskotekave dhe palestrave, reduktimi i karrikeve në distancën 2 metër nëpër lokale, punë nga shtëpia për administratën, njëri nga prindrit do të ishte pushim për të mbajtur fëmijët, evitimi lokaleve dhe vendeve të populluara, shërbimet online për njerëzit dhe shpërblime me 1000 euro për mjekët dhe infermierët. Pavarësisht kësaj, çfarë do të ndodhë me parandalimin e përhapjes së koronavirusit në Shqipëri? Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se keni ardhur sonte në Top Show, mirëmbrëma ju që po na ndiqni nëpërmjet ekranit të televizionit ton. Shqipëria tashmë është në ethet e koronavirusit. I patë edhe masat që janë marrë nga ana e qeverisë deri në këtë moment dhe natyrisht ka një lloj frike tek njerëzit në lidhje, ka një lloj paniku në lidhje me atë se çfarë po ndodh dhe deri ku mund të shkojnë për masat e koronavirusit në Shqipëri. Aq më tepër kur pasqyra jon përballë që është Italia ka gjithmonë lajmet paktën deri në këto momente ka lajme të këqija që vijnë prej andej, e gjithë Italia tashmë është vënë në karantinë. A jemi neve me masa, a kemi marrë ne masa efikase, a institucionet tona, a janë, le të themi, në efikasitet të plot për ta parandaluar dhe për të trajtuar koronavirusin? A sillen ashtu siç duhet njerëzit përballë këtij armiku të panjohur, siç po quhet gjërësisht, i cili tashmë, le të themi, e ka bërë xhiron e tij të botës. Do të flasim për këto gjëra sonte në Top Show, do të flasim me të ftuarit tan, Albana Fico, drejtoreshe e Institutit Shëndetit Publik. Mirë se erdhët sonte zonja Fico në Top Show. Do të flasim gjithashtu me Najada Çopo, shefe e infektivit në QSUT. Mirë se erdhe zonja Çomo. Është me ne gjithashtu Petrit Vasili, ish ministër i Shëndetësisë në kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Mirë zoti Vasili, mirë se erdhe në Top Show. Në fakt, sot mund të të drejtohem edhe si një ekspert i shëndetit publik, apo jo? Po, për nga mosha më i vjetri këtu. Për nga mosha edhe më i vjetri, aq më tepër. Rezart Prifti, pedagog, është gjithashtu me ne. Mirë Rezart, mirë se erdhe sonte në Top Show. Është Matilda Bega, gazetare. Mirë Matilda, mirë se erdhe sonte në Top Show. Silva Doçi, studente në Wuhan, e kemi pasur nëpërmjet lidhjes Skype në atë periudhë nga Wuhani, kur ti ishe izoluar. Pas asaj ke bërë udhëtimin tënd, ke vajtur në Ankara, në mos gaboj, ke pasur 14 ditët e karantinës atje, erdhe në Shqipëri. Duket sikur koronavirusi të kanë ndjekur nga mbrapa. Atë nuk e sollon. Jo, që nuk e solle ti këtë, ne nuk e diskutojmë dhe kjo është vërtetuar tashmë. Pacienti 0 tashmë është duke u trajtuar. Megjithatë, ndihesh e friksuar? Nuk jam e friksuar. Do të thoja që jam me eksperiencë për të qenë e përgatitur dhe
për t'ju bindur udhëzimeve profesionale. I ke ndjekur, le të themi, të gjitha këto vendime të qeverisë, ja i kemi dhe këtu masat, këto janë vetëm masat që janë marrë sot nga qeveria. Mbyllen pabe, disko, palestra, ambiente dhe ambiente tjera të mbyllura. Lokalet dhe restorantet reduktojnë tavolinat në 2 metra largësi. Njëri nga prindrit në shtëpi kujdeset për fëmijët, ndalohen konsultat nëpër spitale, pezullohen konkurse publike, pensionet në shtëpi pensionistëve, pra i çohen shërbimet do të bëhen online, administrata do të punojnë nga shtëpia, 1.000 euro rrogë plus mjekët dhe infermierët. Janë të ngjashme me masat që janë marrë në King, kanë qenë më drastike aty ku ishe ti, më trego pak. Ke një, le të themi, një lloj kuti krahasimi si është vepruar në Wuhan dhe si veprohet tani? I kam ndjekur të gjitha këto masa nëpërmjet lajmeve, janë të ngjashme, në Kin janë marrë masa më drastike në skuptim. Sidomos në Wuhan, kur është kufizuar lëvizja totalisht e gjithë njerëzve. Unë do të thoja që këto masa janë për të përgëzuar, sepse u morën në një kohë shumë të shpejtë për Shqipërinë, ku ishin vetëm pak raste të konfirmuara, dhe i mendoj si masat e para për të ndaluar njerëzit të shkojnë në vende publike për të mbledhur. Domethënë këto janë masat kryesore. Po deri tani jemi në kuadrin e thirrjeve që njerëzit mos shkojnë. Nuk është se ndalohet, nuk e di si ka në Wuhanin me 17 milion banor, si kanë mbajtur mbyllur gjithë ata njerëz. Doli policia nëpër rrugë, doli ushtria nëpër rrugë, çfarë ndodhi? Edhe në Wuhan filloi nëpërmjet thirrjeve. Këto thirrje nuk ishin thjesht nga qeveria e Wuhanit edhe provincës së Hubeit, ishin edhe nëpërmjet institucioneve më të vogla që vinë me shkallë, për shembull në rastin tim nga universiteti, dhe këto thirrje u bën serioze duke u përdorur edhe fjala ndalim i lëvizjeve. Është përdorur edhe policia edhe ushtria për të kufizuar lëvizjen jashtë Wuhanit, por nuk është përdorur policia dhe ushtria për të ndaluar njerëzit që të dalin rrugës. Domethënë kishte më shumë një sensibilizim nga gjithë njerëzit, që ne t'i kufizonim lëvizjet tona vetë, dhe normalisht kjo përgatitja me shkallë, duke filluar nga unë, nga ai që drejton konviktin, ai që drejton universitetin, apo rojet e komuniteteve, të gjithë bashkëpunojnë së bashku për të ndaluar lëvizjen e njerëzve, jo që u përdor një forcë. Ishin më të sjellshëm dhe më të bindur qytetarët e Wuhanit duke e krahasuar me qytetarët këtu? Në Wuhan ishte situatë tjetër. Domethënë dolën shumë raste një herësh, por do të thoja që në Kin ka një edukat për të bindur më shpejt. Në base në Shqipëri jemi akoma në ditët e para të emergjencës të bërë publike. Unë shpresoj që edhe shqiptarët do të reagojnë në njëjtën mënyrë, do t'ju binden këtyre drejtimeve edhe sugjerimeve të specialistëve dhe do t'i evitojnë daljet. Në fakt njerëzit janë trembur, po u turrën gjithë nëpër supermarketet dje. Dhe dje ishte një situatë e çuditshme supermarketesh ku njerëzit të tmerruar me idenë që do mbyleshin në shtëpi, në fakt vajtën dhe u ngjeshën atje duke marrë ushqime. I kemi parë këto pamje të ditës djeshme. Duket sikur sot është stabilizuar. 10, zoti Vasili, 10 deri tani 10 raste të konfirmuara. Statistikisht kur janë 10 të konfirmuara, sa tjera mund të jenë nga mbrapa? Nuk besoj që është një kontekst i cili mund të lexohet kollaj, pasi nuk është i njëjti koronavirus, është në masën 80% ngjan me një mik të vjetër që ishte SARS-i, me cilin jemi pas të bëjmë 17 vjet parë, po jo me pasoja në Shqipëri. Bota një dhe një tjetër që ka qenë MERS-i, sigurisht sjelljet e tyre kanë qenë vërtet të çuditshme. SARS-i pati një vdekshmëri të lartë, MERS-i po ashtu. Njëri pati një lokalizim më të gjerë SARS-i në atë kohë, MERS-i që më i lokalizuar në një zonë caktuar të globit. Ai takimi genetik i tyre ngjan, por janë të gjithë quhet një kërcim i species, pra ka një seri ndekshës dhe të tërë parashikimet që bëhen mbi disa modele, duke krahasuar modelet e mëparshme me tjera dhe ndërtojnë pritshmëritë. Sigurisht këtu shkenca është ecën, por ka dhe vendet ku ajo përthyet, dhe nuk është një gjendje të jetë shumë parashikuese dhe s'ka si të jetë, sepse kolegët tu e dinë që virologjia është shumë kapriçoze si në sjelljet e veta si shkencë dhe viruset po ashtu. Aq më tepër në këtë moment ku kemi të bëjmë me forma të cilat janë absolutisht atipike, pasi kërcimi është
nga kafshët tek njeriu, me një kafshë intermediare, etj. Pra ka një kompleks i cili sot mund të dukesh, mund të jesh i qetë në shifra, po mund të jesh dhe i shqetësuar. Po të nisemi pjesës formale, në 100 ca të egzaminuar, 10 raste, është shumë. Unë nuk besoj që duhet jenë të tilla, të ketë këtë lloj sjellje në tërësinë e popullatës. Pasi edhe një pjesë e mirë e mostrave duket që janë marrë afër klastrit ku të dyshuar, dhe sigurisht edhe pritshmëritë duhet të ishin të larta, nuk ka asgjë të jashtëzakonshme në këtë mes. Problemi që tonë këtu që ne duhet jemi shqetësuar vetëm për një çështje, sepse kjo është thjesht dhe vetëm konsiderat teknike, nuk është konsiderat, asnjë konsiderat këtu nuk do të jetë një konsiderat politike. Ne nuk mund të themi sot, me siguri jo, që pikërisht çifti ishte përkatës, ishte rasti zero. Po pse nuk mund ta themi? Sepse edhe në Itali nuk e thonë që është rasti zero, për dy arsye shumë thjeshta. Kemi një rast të konstatuar më parë, po s'mund të themi që është një rast zero, sepse kemi dhe raste të tjera, të cilat nuk kanë lidhje fare me rastin fjalë, nuk kanë lidhje me këtë, kanë lidhje thjesht me kinën, pra i gjetëm në këtë kohë, dhe ishim bardhës më vonë, njëri u detektua më shpejt, është shumë vështirë. Pra, nuk duhet mendojmë që kemi rastin... Pse është i rëndësishëm rasti zero? Jo, rasti zero ka linjën logjike të mënyrës se si epidemia na ka ardhur. Dim që kemi një fenomen që lidhet vetëm pikërisht nga këtu, apo kemi disa gjëra. Tjetër është një vatër, tjetër disa vatra, tjetër vatra të tjera që mund të jenë akoma më të vështira, etj. Kjo hetimi epidemiologjik prandaj është dhe shumë i komplikuar dhe prandaj kërkon eksperiencë gjatë. Kështu që në këtë pikë duhet të them që jo thjesht vigjilencë, po duhet jemi çdo ditë më të pakënaqur se ditën përpara. Jemi të qetë vetëm ditën kur epidemia shuhet apo merr një tendencë të fortë shuarje. Po ne këto premisa nuk i kemi sepse fillimi ishte me një lloj shpejtësie, edhe vendet qinje kanë pasur këtë lloj gradualiteti, por ne kemi një dizavantazh. Kontaktet tona me Italinë në raport me Maqedoninë e tjerët janë më intensive. Se sa? Këtë se kalkulojmë dot me saktësi, por fakti është i tillë. Kështu që perceptuar në këtë mënyrë, themi sigurisht që është një moment një alerte maksimal dhe unë, këtu e them si në mënyrë metaforike, unë në këtë moment nuk i besoj asnjë algoritmi, sepse sjellja është mjaft e çuditshme dhe për të përcaktuar një algoritëm. Është për të shumë rasti që ndodh në Durrës, nëse informacioni im s'është i gabuar, është një rast që është një gjendje e vështirë, që është edhe me frymare drejtuar, pra shkon në ato raste që janë raste të vështira. Në përqindjet, pse jemi në rendin e numrave të vegjël, nuk jemi në Itali janë 10.000 ca raste kanë kaluar. Pra, po të nisemi qasjes, nuk të lejon shumë statistikisht se numrat janë të vegjël, po afërsisht duket sikur është një tendencë që të kemi ato raporte. Po të kemi ato raporte, duhet jemi të preokupuar. Po të kemi raportet e Italisë. Unë nuk bëj pjesë tek ata që kam informim pesimist në gjërat. Flas këtë sjellje, po themi optimiste, kam adaptuar dhe kur kam qenë në ballë të këtyre punëve të merresha dhe me ngjarje të rënda siç kanë shoqëruar, bile që kanë pasur edhe viktima, siç kemi pas rastin e gripit derrit që thonë, apo raste të tjera të epidemisë që kemi kaluar, se ne pavarësisht kemi pas pasojë, po kemi qenë dashur të përballemi edhe me dikur me lopën e çmendur, gripin e shpendëve, ngjarjet vitat kanë qenë goxhat ngarkuar me evenimente që janë shfaqur dora dorës. Kështu që në këtë plan do një alertim do të jashtëzakonshëm. Doja sepse duhet kujtoj njëherë që publiku mund vazhdoj të na shkruajë në faqen tonë në Facebook për pyetjet që ka, për pyetje praktike që ka se si duhet sillen njerëzit këto ditë, dhe ne i kemi ekspertët këtu, përfshi dhe zotin Vasili që mund t'i japin informacion dhe mund t'i japin orientim për sjelljen individuale që duhet kemi gjithë secili nga ne. Përveç atyre që tashmë janë thënë që duhet shmangim kontaktet me njerëzit e tjerë, natyrisht duhet qëndrojmë sa më shumë në shtëpi, duhet të shmangim vendet e duhet të shmangim kafet, restorantet, që janë vende ku mund të përhapet ky virus, dhe në këtë formë ne në fakt mbrojmë veten, mbrojmë dhe tjerët. Këto janë disa rregulla praktike që janë dhënë, por ndoshta pyetjet e njerëzve janë edhe më shumë se kaq. Dhe në fakt nga Facebooku na vijnë disa pyetje. Njëra e para është, a janë karantinuar gjithë kontaktet e personave të prekur, pra 2 personave të parë të prekur, thot zonja, sepse 31 vjeçari ishte i shqetësuar që si kishte takuar njëri familjarët e tij. Atëre, më lejo të them që unë nga ana etike nuk mund të flas për
personin me emër, me vjeç, Jo, nga nuk po vjendet kërkojmë emra, emrat. thjesht pyetja është, a janë karantinuar të gjithë personat me cilët ky ka pasur Unë do kontakt? flasë për personat që janë të shtruar në shërbimin efektiv, apo ato që janë paraqitur për të egzaminuar lidhur me infekcionin nga koronavirusi apo Covid-i. Naturisht, kur një person shtrohet në spital, i dyshuar apo i konfirmuar, detyrimi parë nga ana ligjore për smundjen është që personi mbahet krejtësisht i izoluar totalisht nga familjarët, pra nuk lejohet asnjë lloj takimi, dhe për një arsye të thjeshtë që është smundje kontagioze, dhe masat që janë të marra bëhet fjalë për dhoma izolimi, ku lejohet hy vetëm personeli mjekësor me veshjet përkatëse, kështu që është një problem dhe më lejo të them dy elemente shkurtër, jo të lidhur me rastin konkret, do kemi kohë për ta diskutuar. Besoj që është ajo që tha Silva, popullata që ka ardhur, pra popullata shqiptare e ardhur nga Kina, e ka mirë menaxhuar të paktën në dukje. Dhe dukja është një gjë shumë e madhe dhe si thua edhe ne kemi fituar një eksperiencë nga njerëzit që janë kthyer nga Kina, për arsye se kanë ardhur me një kontroll shumë të madh, pa panik dhe shumë rigoroz në atë që ishte thënë që 1 deri në 14-15 duhet të ishte izoluar, dhe Silva është nga ato raste, edhe shumë të tjerë që unë kam pasur mundësi për të takuar apo për të vizituar, që e ka zbatuar me shumë rigorozitet këtë. E cila ne na vlen si eksperiencë për t'ja ofruar popullatës shqiptare që nëse ti vepron në këtë mënyrë, shanset i ke shumë të larta që të kufizosh në maksimum riskun e transmetimit, pra të marrjes së këtij virusi. Dhe kjo duhet t'ja përcjellin fort publikut, dhe gjithë masat e marra shkojnë pikërisht në favor të kësaj që ti shmang sa më shumë kontaktin, për arsyen se nëse ti e di... Të duhet ta bëjë një njeri që vjen nga një vend origjine, po thua. Ai që vjen nga vendi origjinës duhet ketë pak sensibilitetin që të rri deri diku i izoluar, pra jo të jetë në kontakt me gjithë farefisin, sikurse ne kemi në traditë që kur vjen dikush nga Po kur se din këtë, po ju jap një shembull konkret. Para disa ditësh takova dy të njohur të cilët kishin qenë në Milano dhe kanë ardhur në datë 2 ose 3. Kur erdhën, duke ditur gjithë këtë histori se si për dhe natyrisht Milano në atë kohë ishte zonë e karantinuar në një lloj kuptimi, marrin në telefon 127 dhe i thot, a mund vini ta kontrolloni sepse neve kemi ardhur nga Milano. Përgjigjja nga 127 ishte, derisa nuk keni shenja, ne nuk kemi pse të vim. Kaq, pa i thënë as se çfarë duhet bëjnë, as duhet rinë të mbyllur, as nuk duhet rinë të mbyllur, asgjë prej gjëje, vetëm i thanë, derisa nuk keni shenja, ne nuk kemi arsye për të ardhur dhe për t'ju ekzaminuar dhe për t'ju kontrolluar. Kur kanë ndodhur kjo që thua domethënë? Tani në fillim të marsit, po them. Tani ka një problem. E vërteta është qoftë se kanë telefonuar 127 që t'jemi korrekt me njëri tjetrin, do thotë që shërbimi filtrit në aeroport nuk ka funksionuar. Nuk ka. Nuk ka funksionuar, sepse ata atë screeningun në momentin që në aeroport duhet... Absolutisht po. Në momentin e një pandemie, që për të dhënë një kuriozitet, ne masat e kaq të rreptë sa që marrin tani, i kemi marrë për SARS-in 3 javë përpara se sa në Europë të kishte qoftë dhe rast vetë. Ne kemi bërë debatin edhe për kontrollet në kufi dhe për kontrollet në aeroporte dhe ka pasur dy dëshmi, një dëshmi institucionale që thot kontrollet funksionojnë dhe të tjerë njerëz që thonë unë të them drejtën nuk i pyeta nëse e kishin, nuk kërse ishin të smur, ishin të shëndosh, por mund t'jenë mbartës apo jo. Kjo është frika, do të thonë ata kanë ardhur dhe mund t'jenë mbartës, zonja Fico. Pra, e lidhur me pyetjen e karantinimit, njerëzit duhet të vetë izolohen që në momentin e parë apo është dikush që duhet ja thotë mbyllën në shtëpi dhe rri këto 14 ditë aty. Atëherë, pa diskutim që ju kërkoni një përgjigje të drejtë për drejtë dhe të drejtë për drejtë do ta jap. Por ka dy gjëra të cilat duhen saktësuar. Të gjithë njerëzit të cilët udhtojnë, për më tepër nëse ata janë banor në një vend ku ka problematika të këtij lloji dhe vinë minimalisht ballafaqohen në rinas për shumë kohë përpara, me një seri, le të themi, postrash, në të cilën ti kupton se çfarë duhet të bësh. E dyta, ballafaqohesh me një person i cili të mat temperaturën dhe të bën pyetje për itinerarin duke theksuar jo nga po vjen,
po ku ke filluar, ku ke ndaluar dhe ku vjen. Së treti, dhe ajo që besoj është, nëse ka një rast në të cilin shpreja it takes two to tango, duhen dy për të kërcyer tangon, është eksaktësisht kjo. Që do të thotë? Që do të thotë, dhe autoritetet, dhe filloj nga autoritetet, sepse është përgjegjësia e tyre në radhë të parë, duhet të informojnë, por dhe qytetarët të cilët kalojnë në një aeroport, nuk kalojnë as me sy mbyllur, as nuk vinë nga një vend që ishte Bahamas, dhe marrin 127-ën, dhe nuk jam e sigur se nuk mund të spekuloj dhe kam gjithë të drejtën të besoj atë që thoni ju, se s'keni arsye ta thoni ndryshe, e kalojnë shumë letë këtë lloj gjoje. Tashti, teorike, ju bët një pyetje. Ka një qytetari që shqetësohet për çështjen që një person që është i shtruar në spital, Ka kontakte të tjera? Jo, që është i shtruar në spital, se kjo ishte pyetja dhe kam përshtypjen që nëse morët përgjigjen. Që është i shtruar në spital dhe nuk di se çfarë bëhet me familjarët. Jo, ishte, do me thënë... Po, personi i shtruar... Ja, t'ju lexoj edhe një pyetje që të mos keq kuptohen. Pyetja ishte e tillë, që a janë karantinuar të gjithë kontaktet e personave të prekur, sepse 31 vjeçari ishte i shqetësuar që si kishte takuar njëri, pra si kishte kontaktuar njëri të afërmit e tij. Dhe kam idenë që thot nga institucionet si ka kontaktuar njëri. Tashti, unë rrugës duke u kthyer për në shtëpi sot, dëgjoj në një nga stacionet e radios një intervist ku kishte diçka që më duket kishte ndodhur kohë përpara dhe serviret sot. Shiko çfarë ndodh. Normalisht gjë e parë në rastin e një personi që shkon në spital me shenja dhe diagnostikohet, pra ka një test pozitiv, që e parë besoj si mjek duhet të adresojmë personin. Në praktikën shqiptare, e cila ka nota shumë të mira për sa i përket, dhe po flas për fushën e epidemiologjisë, është e paimagjinueshme që këti personi nuk i merren emrat e kontakteve. Natyrisht, në momentin e parë mund të jetë i turbulluar, të ketë vështirësira, të jetë pa qef dhe të mos t'i thotë të gjitha. Pra po thua që janë kontaktuar dhe... Unë po të them, rastin konkret, shiko, nuk mund të vijem unë në pozitën e njeriu e një hetusin në këtë rast për disekuar. Po flasë si funksionon. Dhe nuk funksionon vetëm për këtë rast, po funksionon për ata 23 të vetë karantinuarit. Pra, nuk kam asnjë arsye të besoj që pse në të gjitha rastet e tjera kontaktohen, këshillohen, vlerësohen, dhe në bazë të këtij këshillimi ata vetë karantinohen dhe të them që në këtë rast nuk është. Kam përshtypjen që është pak outdated. Do të thënë shqetësimi, shqetësimi i tij, sepse dhe ajo që dëgjova dhe veshtemi në radio, mund ta shtrojmë ndryshe, në rast se unë marr vesh që një person të cilin nuk e kam kontaktuar është ekzaminuar dhe del me koronavirus. Alban, ky është problem shumë i thjeshtë më burr. Ta them unë pse është i thjeshtë. Edhe përgjigjja e Albanës nuk është korrekte për një arsye shumë thjeshtë. Nuk kanë çfarë interesohen ata. Ata do jenë, normalisht nuk mund të as të interesohen, as të vinë në spitale, ata duhet jenë karantinë. Dhe ata janë në karantinë të detyruar. Kush i çon? Shteti, mo. Po shteti sot, më fal, shteti në një situatë pandemie ka përcen disa të drejta. Se nuk është shpallur pandemia tani, situatë pandemia. Situatë dhe një pandemie shpallur, të lutem tani. Albana. Po më thirë gjithë ditën Albana, po nuk është ky problemi. Kështë hajde timi korekt. Të bëj një sqarim vogël, Albana. Unë përdora termin teknik. Pandemia është shpallur sepse gjendja me në cilën shteti është ndodhur, vendimet që ka marrë shteti, është sjellë sikur pandemia është shpallur nga gjithë bota. Këto masa, këto restriksione shteti merr për kur shpall pandemi, që ta dish. Dhe në këtë moment kur shpall këto masa, po është më mirë kjo është apo është më mirë apo jo? Është më mirë për ta paraprirë apo është jo, si ishte nuk po flas fare për këtë çështje. Në rastin konkret, kur dallohet, kur evidentohet një njeri i cili vendoset diagnoza, karantina e tyre nuk është vetëm karantinë, është karantinimi detyruar. Të tjerët pa shenja pa gjitha është i domosdoshëm vetë karantinimi, se s'ka mundësi të ndërtosh karantina
Po pyetja është kjo. Dhe unë nisa jo tek njerëzit e afërt. Çfarë është rreth i tij konsiderohet potencialisht infekcios, ata jo karantinohen, po dhe marrin në vëzhgim shumë fort. E nisa pyetjen, domethënë unë nuk thash një njeriu im i afërt familjar, po një njeri me të cilin unë jam takuar. Po shën si ka më probleme. Dhe marr vesh ky njeri se nuk mund të futesh gjithë botën në karantinë, këtë mund ta bëjë ky njeri është diagnostikuar dhe ka dalë pozitiv për sa i përket koronavirusit. Unë duhet vetë karantinohem, me qënë se kam kontaktuar këtë person? Pa tjetër. Duhet vetë karantinohem? Pa tjetër, duhet vetë karantinohesh, ti këshillohesh për vetë. Jo njerëzit e afërt familjar. Jo, më falë. Qiko, dhe unë takuam sot me njëri tjetër. More vesh ti që nesër unë dola pozitiv. Ti duhet vetë karantinohesh apo jo? Ja ku jemi takuar sot. Kontaktet e evidentuar, gjë e parë që bëhet, ai që thuhet rëndom, po, ai quhet hetimin vatrë. Ai është vatrë në atë rast. Dhe gjë e parë që bëjnë puna themelore, themeligjës, nuk është thjesht që u vu diagnoza. Bëhet hetimi 1 për 1 i gjithë kontakteve të mundshme. Dhe të tërë kontaktet e mundshme mbahet qëndrim shumë rigoroz. Nëse për tjerët ka një lloj fakultativiteti, kjo do thotë duke fshuar e vatrave është ajo që të shuan mundësinë e shuarjes së epidemisë apo mundësinë që epidemia të mos shpërndahet. Ky është mekanizmi, nuk është i kësaj gjëje. Vlen për gjitha llojet e sëmundjeve ngjitse, pavarësisht nga graviteti i tyre, se ka tjera që janë më vrastare se koronavirusi. Unë personalisht nuk ndaj të njëjtën mendim bazuar mbi eksperiencën asaj që po ndodh sot. Nuk vë në diskutim faktin që kontaktet nga të parët e të dytat e më tej... Një njeri më dy mund të takojnë 100 njerëz. 100 njerëz. Në qofse, një njeri që ka aktivitet. Në qofse këta 100 njerëz marrin vesh që ky njeri është pozitiv. Të 100 këta duhet karantinohen, kjo është pyetja. Po. Atëre, okej. Vetë karantinimi është i pa diskutim. Vetë karantinim. Pa diskutim. Në qoftë se ata vetë karantinohen, çfarë duhet ndodhi me pjesëtarët e tjerë të familjes? Duhet karantinohen dhe ata, sepse janë në shtëpi dhe ata. Ka një rregull nga ana mjekësore që me drejt doktor Vasili, që është edhe ekspert në fushën e shëndetit publik, e thotë që nëse një person evidentohet, duhet dini që zinxhiri epidemiologjik, pra ata që investigojnë, ecin me zinxhir dhe ajo ka një rregull që zbatohet, pra është një formulë që ti ecën deri ku do kapësh 1, 2, 5, 7, 10 dhe natyrisht ka një kufi që ti mund të shkosh, sepse nuk mund të shkosh njeriu deri te rasti i 2.000, i 3.000 apo i 4.000. Por ka një gjë. Ai që dëgjon, ai që ka marrë një informacion që një person është në karantinë apo është shtruar në spital, i thret pak mendjes duke menduar që çfarë takimi kam pasur me këtë person. Dhe nëse ne sot e insistojmë fort pjesën që mosdhënia e dorës, shmangja e takimeve të mëdha publike, distanca me njerëzit, mos qëndrimi në lokale të ngjeshura, është pikërisht çdo njeri fillon të rret. A kam qenë unë afër këtij njeriu apo jo? Nëse unë kam qenë këtu, dhe ai personi ka qenë në një televizion tjetër, atëherë nuk kemi arsye për thënë që i nderuar, juve duhet të futeni në karantinë. Personi që është i afërt, por ka një gjë. Në këtë rast ka frikë. Është frikë, është panik dhe të gjithë fillojnë fantazojnë sikur e kanë takuar të njeriu. Pra, të lindë frika dhe paniku me të drejtë deri diku. Ne jemi këtu për t'i thënë njerëzve që duhet të jenë të sensibilizuar, duhet të ulin panikun, por duhet të jenë të friksuar, lidhur me atë çka duhet bëjnë. Pra, ti duhet kesh një vëmendje më të madhe për shëndetin tënd, në mënyrë që të shmangësh aq sa mundet sot që je kontaktet që ti nuk e di kush është ai personi. Normalisht. Nëse do e dije, do t'ishte shumë e lehtë, sepse ti takon njerëz që nëse i shikon në rrugë njerëz të rëndom thua, ky nuk është person që unë rrezikohem, dhe nëse ti shikon një njeri tjetër thua, nuk ka gjasa që të rrezikohem tek ky person, por ka një gjë. Duhet të mbrohesh sikur para teje është një person i infektuar nga koronavirusi. Por ama ka një kusht tjetër që në qoftë se ishte historia e Kinës, pra e Wuhanit. Historia ishte që ishte Wuhani, pastaj u zgjerua me gjithë vend, pra me gjithë Kinën, si me thënë, dhe tashmë na ka ardhur shumë afër që është Italia. Ardhja pranë Italisë natyrisht ka bërë të marrësh masa shumë drastike, sepse realisht të ka ardhur shumë pranë dhe ke lëvizje masive të popullatës
qoftë nga Shqipëria për në Itali, apo Italia në Shqipëri. Natyrisht që është bërë ndërprerja sot e fluturimeve, e lëvizjeve nga portet, pra gjitha këto lëvizjet madhore të popullatës, por ka një problem. Është një grup i madh njerëzish që kanë ardhur nga Italia dhe ata njerëz që kanë ardhur që andej duhet të jenë më të kujdesur, lidhur me personat që takojnë dhe të japin pak informacion që unë vi nga Milano, unë vi nga Firenze, unë vi nga një X vend, pastaj... Këta të parë duhet vetë karantinohen, po thua. Dhe të japin informacion. Të japin informacion... Kujt ja japin? Të japin njohërve të afërmve, po të pak miqve të të takojnë tyre. sa më pak njerëz për një periudhë 14 ditore. Që nuk është një sakrificë shumë e madhe. Unë kam tre dimensionet të ndryshme. I pari është ai pacienti zero, duhet zakonisht për këtë pjesën e me pingut që bëhet. Në bazë teorisë së rjetave, ti identifikon të parë dhe ka i formulë që ikën nga gjithë dunja, është me ato që operacionesh. E dyta, do desha, për shumë, koha televizive është shumë e çmuar në rastet të tilla, duke marrë parasysh një kontekst kulturor të ngushtë të shoqërisë shqiptare dhe mendoj që humbja për teknikalitetet të tilla më kujton atë emisionin e vjetër të TVSH atëherë që mësoi gjuhën gjermane e angleze, nëse e mban mend. Ka qenë një ish hage, te se çfarë thoshte, as merresh vesh punë. Ideja është me që ju keni takrin e ekspertit, do thoni njerëzve disa gjëra elementare fare. Për shembull, çfarë do doje ti? Unë jam ignorant, pavarësisht jam doktor shkencash, po në këtë pikë unë jam ignorant komplet. Nuk e di se vetë karantinimi. Unë do t'i përgjigjesh Albanit, po duhet vetë karantinohesh, duke marrë parasysh shembullin e atij të Bashkimit Evropian që i kishte dhënë dorën dikujt, tha unë do punoj vetëm nga shtëpia tani sepse kështu është porosia. Unë ai e mora vesh, nuk e mora nga ekspertët nga juve. Dhe njerëzve në çdo rast që tu jepet, të mos për humbisnin në teknikalitete, sepse është e kollajshme fare këtë shoqëri që jemi ne. Tre gjëra. O zotëri, mos dil nga shtëpia. O zotëri, mos frekuentojnë vendet që ka le 1 metër, 2 metër, se me nes na bën puna si metër as 2 metër. Me mendimin tim ky, se nuk duhet të futem. Se e themi ka vlerë. Më fal. Ta mbaroj. Se absolutisht nuk do të hyjnë ekspertizën tuaj fare, dhe u kërkojnë ndjes paraprakisht për këtë punë. Po janë ca gjëra që njerëzit duhet në këtë kontekst kulturor që jemi duhen thjesht fare. Mos dil nga shtëpia, mos frekuento këtë, mos bëj atë, mund të ish lau dhe është thjesht fare. Paktën këto di unë nuk di të tjera. Aspekti dytë i kësaj është që një shtet paraprakisht në çdo lloj masë emergjence duhet të ketë masat e emergjencës gati. Si protokoll dhe çfarë duhet bërë etj. Dhe ne nuk mund të themi që kanë qenë gati këto masa në momentin që ti jep pacientit qoftë në raport, qoftë dogan, një termometër ta fusi ku doj termometrin dhe mat temperaturën. Kjo është surreale komplet. Në një situatë pandemike, sepse de facto ne nuk kemi pandemi, de jure, domethënë masat janë marrë për pandemi, nuk mund të kesh masa të tilla qesharake. Ndaj dhe edhe njerëzit duan i farë leadership ose udhëheqjen në këto kohë me 4-5 porosi. Kjo ka të bëjë me një pjesë tjetër që është e tryezë këtu, që ka të bëjë me mendësinë, që ne këtu nuk është se e bëjmë gjën për të shpëtuar gjën. Edhe institucionet shtetërore po bëjnë detyrën për të bërë detyrën, shteti po bën detyrën për të bërë detyrën dhe nuk është se u kërcet shumë për njerëzve në funditës. Elementi tretë që ka ndaj këtë mendim me juve, me thënë vërtetën. Ndajemi këtu që ndaj mendime ndryshme, të njëjta, shoqëri zotit si ndaj. Ose për t'ju bindur. Edhe aspekti tretë që kam unë është ajo që është këtu ekspertiza ime dhe ta grim, është aspekti ekonomik dhe aspekti i edukimit. Do flasim pak më vonë për ekonominë, për edukimin nuk e di ç'ka për të thënë. Për aspekti i edukimit është që në 2-3 vitet e fundit sistemi arsimor shqiptar ka njohur pauza të mëdha. Domethënë pauza që ne nuk i perceptojmë tani, që nga pjesa e ndalimit të mësimit të protestës, nga pjesa e ndalimit të mësimit të tërmetit, ndalimit të mësimit një 2-3 javë të tjera, mirë po këto janë boshllëqe në kokën e fëmijëve dhe deri te studentëve tanë, që në fund ditës do mbushen prapë letra, po s'mbushen mendjet e njerëzve. Ashtu pak më vonë këtë sepse normalisht besoj që ishte arsyeshme masa e parë që u mori ishte mbyllja e institucioneve të arsimit në lidhje me apo jo. Ja, dikën e Belgjikës që duhesh i paketë më ishte normale që në fakt Italia nuk e bën në këtë formë. Madje fillimisht tha që është fake news që do mbyllen shkollat, pra nuk ishte kaq e shpejt në marrjen e këtyre masave. Ndoshta ne kemi mësuar nga rasti italian edhe për t'i marrë disa. Nuk kemi më mirë para. Nuk kemi ne kaq shpejt, ë? Nuk kemi kaq shpejt, ë? Shumë vonë. Jo, nëse mendon që jemi shpejt, jemi shumë vonë. Jo, që marrin vesh të 2 rasteve të para u dha urdhër për të mbyllur institucionet. Jo themi gjë. Ne ishim një vend i cili ishim një vend përballë dhe rrethuar nga vende të tjera me evente të karakterit epidemiologjik që vinin në rritje. Kishim një Greqi që vinin në rritje, u shfaqi më gjëra tak kishte një situatë e cila kërkohej. Ne potencialisht ishim shumë më të rrezikuar se sa këta. Por s'kishim akoma. Nuk do të thotë në epidemi, unë do të them të gjithë. Po çfarë duhet i kishim mbyllur shkollat që në shkurt po thonë, që ku doli rasti italian. Jo më larg se ju më thënë të nuk është për të qenë ofensiv.
ju gjithë interesoheni për gjëra që themi sot. Një 18 ditë përpara, kam bërë një komunikim me mediat, thjesht vetëm, kam thënë këtë gjë që gjë e parë, fondet duhet shumë fishojnë sot, të gjitha masat dhe logjistika duhet përgatitet sot, dhe kufizimet të ngjashme me ato që ke bërë Mersarsin duhet marrë sot. Ishim gati 3 javë. Janë të shmushme 3 javë në situata të tilla. Dhe, ndaj po them, ju duket majtë me një hershme, mos më duket me një hershme. Mendon ti thuaj që duhet ishin më përpara. Matilda, ti je shqetësuar nga gjithë kjo histori, e trembur? Jo, zero. Zero e trembur. Problemi është këtu, kaluan një 40 minuta emision. Jo, s'kemi kaluar 40 Po akoma. mirë, 39. Folët gjithë teknicienët, si shta profesori, atë emisionin e gjermanishte, si jepte të vëshëja dikur, edhe unë që s'dija gjermanisht, e ndiqja. Edhe unë po e ndiqja, asin që nuk kuptova. Po pse? Fare, zero. Po flasit teknicien për atë gjithë. Qa je interesuar? Më dëgjoj pak, nëse ti mendon që shkollat janë mbyllur shumë herët, janë mbyllur shumë vonë. Nëse ti mendon që qeveria i mbylli shkollat e Shqipërisë, patën ato 2 raste, të cilët unë i kam dhe komshin në një lagje, kishin bizneset e tyre, kjo është një mashtrim i madh. Po sigurisht që është një mashtrim, në Shqipëri ka pasur pafund raste, me javë të tëra. Po patjetër. Raste të koronavirusit, më përpara se këto të dyja? Jo se kam bërë unë analizat, po është normale, po ti mendon që Edi Rama i mbylli shkollat se ishin këta babe bjerë dhe i mbylli ato ditë. Po sigurisht se vdisin njerëzit, jo gripi derit, gripi lopës, lopat shmondur, derit shmondur. Kur, vite përpara? Po jo vite më Alban tani, një muaj kur ishte në Itali. Këta ishin shumë të shqetësuar që do vinte te ne, fluturime pa fund nga Italia çdo ditë. Duhet i kishin mbyllur më përpara, po thotë. Një profesor, teknicien që është këtu në task force, kishte bërë një status. Jap se nuk vjen koronavirusi në Shqipëri një ditë para se të shpallet që u mbyllën dhe shkollat. Dhe numri 2 kishte kontrolli rreth në aeroporte dhe në pika kufitare. Kontrollet kanë qenë 0 me një termometër primitiv, ndërkohë që edhe në Maqedoni ka pas skaner. Këtu ka ne ka qenë skandaloze. Në fakt jo efikas qëlloj ajo historia e termometrit, sepse ti nuk jesh bashkë, po nuk ke temperaturë, nuk je i smur. Nise, mendimet janë të ndryshme. Unë mendoj që këtu ke ne është shumë vonë. Unë mendoj që këtu ke ne... Dhe ti prapë nuk je friksuar? Nuk jam. Po pse si? Si t'jem unë e friksuar, kur e di që këtu, kjo do bëj kërdin. Unë zbres për të marrë bukon, shitësja ka doreza, mask, e heq maskën, me doreza, ka bukon, me këtë dorë që ka bukon, ka lekët, që ja ka dhënë ai që mund tjetë, apo jo, mund ta ketë virusin, dhe pastaj se është instiktive, atë dorën, bashkë me dorën, se do hapi qese, se do fusi bukon tjetër, edhe unë do t'i ruem kësaj. Shkova sot unë lokal, edhe e lumtur kështu si çdo ditë, se tha Edi Rama mos shkoni, qeveria, masa, pash vetëm banakjerin. S'kishte njerëz? Vetëm unë isha. Në afiku? Unë isha. E tha ishë që erdhe. Faleminderit, i thashun, ku jam këta? S'janë. Se unë shkova duke menduar 5 metra larg, ta kema të tjetrin, ti shof tavolinat, ula unë, po që kemi, i thashun, ishta mirë s'ka ardha asnjëri. Në rregull, frika e këtyre. Në rregull pra? Po jo në rregull. Do më kanë dëgjuar njerëzit mos shkojnë për lokale. Do rrinë në shtëpi, mos shkojnë, do rrinë në shtëpi. Do dali një person të blej ushqimet për këtë familjen që janë në shtëpi? Do dalë unë, do blej bukurën, do t'i mbyll të gjithë. 2 fëmijët dhe burrin dhe do dalë vetëm unë, se një do dali, sa ta s'do ngordhin aty. Do vi unë, do futem lavatrice, edhe pastaj do t'i takoj këta, që të gjithë. Po si do bësh? Si do bëj, asgjë, panik zero. Do dalim, a thon këta lëri xhupat, lëri rrobat të diell, të ajrosen kur s'ke mundësi, do dalim, do ajrosemi në diell. Çfarë bën ti me fëmijët? Djalin sot unë e çova te liçeni. Diell kishte, ko e mirë ishte. Jemi në rregull. Pastaj, si vetja... është okej kjo, do jam shumë okej. Lutem zotit Dodushi, le të mbaroj zonja gazetare. Spari, le të flasim seriozisht, bashkohem këtu për çështjen e prime time-it si një moment i rëndësishëm për të shfrytzuar për të thënë disa gjëra. Spari, nuk jemi në pandemi, pa diskutim midis teknikëve mund të ketë shumë biseda që mund mos i interesojnë këtij paneli, por e vërteta është kjo. Rastet janë identifikuar, kontaktet janë hetuar, vijojnë të hetohen sepse është e pa mundur që të identifikosh sot dhe çdo njeri që ka takuar epidemiologët tjerë di mirë. Një sekond tani, të lutem se duam të flasim. Ju shqetësimin tuaj mund ta keni shumë të drejtë për veten tuaj, pas një diskutim dhe mbase përfitojnë bashkarisht. Unë të lutem, do më lësh që të them ato gjëra që mendoj nga praktika e punës së përditshme, eksperienca ime si mjeke. Dhe jo vetëm mjeke, po se edhe njeri në fushën e tuberkulozit, që është një nga 3 sfidat e mëdha të smundjeve infektive në botë, malarie,
emisioni gjermanishtes, pra. dhe HIV-AIDS, jo. Po, kështu i bie. Tu, Tashti, unë nuk kam asë gjë dua të them... Pjesën e parë në re goxham qafë, tash të jemi miqësor. Tash pavarësisht edhe miguin, kur thërritët që fletë për ekonomin, nuk mund të vitë të flasë të thotë, a ke lek në gjep, a s'lek në gjep, a më det në logaria. Jo, ka një gjithë tjetër, sepse, po të mos ta bëjmë atë diskutim, njerëzit që thonë, ta nuk e zotrojnë problemi. Po, profesor, nuk ju kuptojnë njerëzit. Po, lëma ta të gjë me durim, nuk e kam shumë miqësore. Të lutem vetëm një gjë, mund të kemi një regull për të folur dhe se cilin mbaroj se po duket që një pyetje që bëhet s'merr përgjigje, vazhdojmë pastaj, ne base kemi më të lehtë teknikët të bëjmë diskutime teknike, ka një pjesë këtu bashkë me ne që kanë base të tjera, kuriozitete, shqetësime ose pyetje që duhet ja adresojmë. Dhe unë kam shumë pyetje që po pres do t'i bëj pyetje tani. Me drejtori është emisionin fare, thjesht dua të them këtë gjë. Së pari, e para ka një përgjegjësi të madhe të autoriteteve shqiptare dhe këtu i referohem armatës të gjithë atyre profesionistëve, të cilët nuk e ka mësuar ABC-n me koronavirus COVID-19, kanë qënë të trajnuar, ekspozuar, punuar dhe me rezultate konkrete për një kohë shumë të gjatë. Një pjesë e mire e këtyre njerëzve punojnë dhe sot e kësaj dite në Institutin e Shëndetit Publik. Spari. Së dyti, kanë qënë ditën e parë të informuar dhe kanë ndjekur hap pas hapi të gjitha llojet e zhvillimeve, duke sjellë në tryezën e përbashkët të Komisionit Teknik të gjithë materialin e duhur të ashtu quajtur protokolle dhe udhërrëfyes të cilët janë në linjë me OBSH-n të përshtatura për vendin aktual. Së treti, ka pasur dhe vazhdon të ketë ekspertizë Instituti Shëndetit Publik në kryen e testeve me një laborator që është pjesë laboratore e rrjetit ndërkombëtar të laboratoreve, pajisur me kite në mënyrë të mjaftueshme për të përballuar numra të mëdhenj, punon 24 në 7, përdor metodë bashkohore. Jo, t'i themi disa gjëra se janë shumë të rëndësishme që njerëzit të kuptojnë, duke dhënë përgjigje edhe disa, për t'ju dhënë përgjigje edhe disa problematikave ose pyetjeve që i kemi hasur gjatë gjithë kësaj periudhe, dhe mbi të gjitha, dhe tani që ne flasim, ne kemi epidemiolog që akoma po testojnë. Kjo është pjesa teknike. Së dyti, përsa i përket çështjes karantinim dhe vetë karantinim, në të gjithë vendet e prekura ka disa praktika. Ka vende të cilat kanë preferuar të karantinojnë, bazuar mbi numra, mbi përgjegjësinë qytetare dhe mundësinë që kanë pas për t'i monitoruar, dhe kjo e lidhur ngushësisht me shifrat e rasteve të identifikuara. Praktika ndërkombëtare e njeve fare mirë vetë karantinimin, bazuar mbi mbikëqyrjen e këtyre personave nga personel shëndetësor i tipit parësor dhe mbi të gjitha epidemiologun. Së treti, përsa i përket rastit që ne kemi shqetësim, t'ja japim live përgjigjen. Nuk ka asnjë indiferencë në raport me këtë rast, si në të gjitha rastet, si në të dy rastet e para. Pra, të parin kontaktin e tij të ngushtë dhe personi i tretë për të ruajtur gjithmonë konfidencialitetin në raport me rastet, është zhvilluar ky lloj hetimi. Alban, tani ndonjë pyetje tani. Kemi dhe ne kuriozitete. Dakor, vetëm se të respektojmë edhe disa pyetje që vijnë nga Facebooku dhe që janë pyetje konkrete dhe personale. Jo, Facebookun aty e ke, dua një pyetje unë tani se. Vetëm një se do ta jap patjetër. Ne kemi humbur drejtën, bëm vetëm ai tani. Ti je sot vetëm të lutem. Unë kam vetëm një plotësim. Se është në korrekt. Edhe unë kam një pyetje. Jo, mirë, vetëm një plotësim. E para punës që të sqarojmë opinionin publik. Kjo është një pandemi. Don Albana mos ta vazhdoj këtë debat. Është për profesor, më profesor. Masat e marra këtu është pandemi në nivel botror në Shqipëri. Jo, me qeni teknik është pandemi. Shiko, e di se çështja. Edhe pse ne jemi, jo, këtë se më citove. Po nuk e kam mbaruar. Është e dyta herë të lutem. Mund ta mbarosh shtypin. Po të them për çfarë është. Këtë pjesën mund të thuash çfarë të duash. Jo, po ta them. Dhe ti do ta thuash pasi e the një herë. Po pa argumentim. Dhe ti shumë mirë ta mbash me një s'ka si problemun. Në shkencë nuk ka kokë forci Albana. Lëre ta them unë deri në fund edhe kundërshtoj. E di shumë mirë se më njeh dhe profesionalisht. Unë jam kokë forte. Ka një gjë. Në studimet epidemiologjike, në shkencën
e sakt të epidemiologjisë, për kufizimi i rastit, për kufizimi i epidemisë, i pandemisë, i rastit... Po s'kam thënë asnjë argument, më ti duhet të kundërshtosh pasi unë të kem thënë që thua, këto si ndrojnë. Më fal, mund ta themi më fal, më jep mirësisht, po i mori minutat me pafund. Na jep ato 30 sekondë. Po pafundësisht. Po na jep pra 30 sekondë. 4 karakteristika ka pandemia ti gjen të shqiptar. Jo të mirë. Spari, duhet të jetë një agent i ri infekcios. Së dyti, duhet të jetë një agent që transmetohet lehtë te njeriu. Rregull? Së treti, duhet të jetë patjetër të ketë kapacitet që të shpërndahet shpejt infekcione, dhe katërta që të kapi territore të bëra dhe gjeografike. Pyetjet janë këto. Është infekcios? Po. Është i ri? Po. Ka aftësi të shpërndahet shpejt? Po. Ndodhet në 109 vende apo 110 vende të globit? Po. Tani, masat që kemi masat që kemi marrë, janë masat të marra për një pandemi apo për një epidemi? Masat e marra janë për një... Po lere mos bëjë shumë që ka të bjen dakord për terë. Masat janë marrë për pandemi. Ja po të them unë, nuk ka në historinë tonë, të drejta masat, nuk po kundërshtoj masat, nuk ka ndodhur blok i hapësirës ajrore për një vend caktuar. Vetëm rastin e pandemisë merret. Nuk merret në një rast. Çfarë pra? Do të thotë dhe të gjitha kufizimet janë se ta lëm debatin se pandemia apo jo, prandaj masat janë marrë. Kjo nuk është se kemi frikë kjo. Spekulim thuen thrumë tani si thua merret kufizimi i ajrorit, çfarë po më thua ti mua që kur akoma koronavirusi një sekondë se po shkoj deri në fund atë historisë. Ore gjithë bota ka pezulluar fluturimet në vende të caktuara. Kur kjo eveniment ndodhi në Kinë, ai ishte me 10 miliona apo jo? Një sekundë. Kina... Po flet gjëra që s'kan sens fare. Morë do flasun atë që... Se a kam sensun, a s'kam sens, a kam sens, a s'kam sens... Po që po mbroni, që po mbroni? E di qëfar po them vetëm gjë, do t'lutem. Ka nevoj fare, nuk prekem unë nga ka sensu se s'ka sens. është shumë e thjesht kjo gjë. Kush është ideja? Ideja është kjo. Ne nuk jemi për leksione gjysmake këtu në raport me pandemin dhe do t'a respektoja shumë dhe di që ju dini më shumë se sa kaq dhe më thua mua që pse janë daluar ta përcaktojmë nëse është pandemia. Është shumë e rëndësishme sepse ka është shumë e rëndësishme. Ti çmobilizon njerëzit. Po nuk i çmobilizoj unë, ti nuk i bën me vete njerëzit. Jo, se sa me vete... Nuk jeti monopoli që di gjithë shka tani e bëj se bëj. Po të gjithë të tjere të japin me ndirë. Po unë të dëgjoj kur ti më thua një gjë që se di, po jo një gjë që di dhe tjetë ua të shtruar. Po me modestit është herë parë që të merresh me këtë punë. Po herë parë, herë dytë. Të bëj një pyetje konkrete që më vjen dhe më duket interesante për ta bërë me që ishim te karantinimi apo vetë karantinimi. Është një zonjë e cila thotë, jam një punonjëse shërbim klienti në një bankë të nivelit 2. Gjatë këtyre viteve, kemi kryer transaksione shumë klientëve të cilët kanë qenë shtetas të huaj ose emigrantë të kthyer në Shqipëri. Si duhet veprojmë, pasi nuk mund të vetë karantinohemi, sepse në Klapa nuk kemi info nëse kanë qenë të prekur dhe nuk jemi të përfshirë në vendimin e qeverisë për të qëndruar në shtëpi. Pra, një person i cili është kaq shumë i ekspozuar, dhe që e ka dyshimin, si t'ja bëj që të vetë karantinohet? Mund shkoj të shefi dhe ti thot, unë tani do ikin në shtëpi dhe do rrinë në shtëpi sepse kam dyshime që mund të ke marrë virozën? E para, unë besoj që si çdo njeri tjetër që ndodhet në këtë situatë, ka gjithë të drejtën të ndej një paqartësi dhe mbase edhe në kufi të frikës. Në smundjet infektive, në rastet të kësaj natyre, dy gjëra bëhen dhe që duhen bërë me njëherë. Jam e sigur që këta njerëz kanë mjekun e ndërmarrjes, në të cilin mund të kërkojnë një këshillim të parë, po me që mbase ky hap nuk ka ndodhur dhe ne na vjen lajt, do të ishte që unë nuk di se duhet të dish disa specifika. Ka njerëz që punojnë pas sportelit dhe mund mos ta kenë distancën, mund të kenë distancën e duhur, mund të kenë... Nuk e di raste dhe prandaj po them që në këtë rast... është kashiere në bankë, merr dhe je para. Tashti, kashiere në sportel. Zonja tha, infermieri i magazinierë, dhe këpta janë strukturat të tjera në botën moderne. Në shekullin 21 nuk ka magazina dhe infermierë për magazinierë. O, Alban, të lutem tani. Punojnë se shërbim klienti. Unë kam një pyetje të tilla. Se të njëjtë pyetje që ka e zonja, unë kam 400 studentë të semestër. Çfarë të them unë, më thuaj? 3 gjëra, çfarë porositë të japim këto studentë?
Nuk është ideja që të numërojmë bëmat e institutit të shëndetit që shëndetit shëjtë. E para njerë unë me shumë respekt nuk besoj që fyeva njëri në këtë panel që ju... Lingoja jote është e pa përshtatshme në raport me mua personalisht. E dyta, përsa i përket studentëve, shkollat janë mbyllur deri në datën 3 prill, kështu që në këtë pikë ne do të vazhdojmë të monitorojmë situatën, apo ma bëm pyetjen sot, se s'mund ma bësh pyetjen pardje. Më bëre pyetjen sot, praktikisht shkollat janë mbyllur, pra studentët dhe i kontakti frikshëm që ti ke, janë në shtëpi. Jo unë. O Alban, një drejtori urgjencave, jo Britani, ku pyetja, po bëj një pyetje, lutem, pyetjen e kam shumë të qartë. Debat, po ta shfrytëzojmë këtë pjesë parë. Ja, e kam përballë. Filloi pandemia, dolën rastet, do shtohen, do ketë pikun, mund të ketë rënje, unë nuk e di si jam eksperte, ne si shtet, ne kemi në kapacitet, për shembull, të kemi 300 të prekur. Atëre, ta filloj nga fillimi që bët juve një diskutim lidhur me informacionin që datë për teleshikusit, se për ne nuk ka problem fare. Normal. Atëre, naturisht, ne jemi teknik, por e bëjmë bisedën për ta kuptuar njerëzit që na dëgjojnë. Besoj se nuk po përdorim, asnjë nga ne që jemi mjek, nuk po përdorim terma fare mjekësor. Jemi në nivel që... Nivel bazik që njerëzit në nivel bazik në mënyrë absolute. Nëse ne themi që janë marrë masa nga krijimi task forces, që në mesin e muajit janar, pra atëre kur vloj pjesa e kinës, masat nuk janë të karakterit politik, janë të karakterit teknik. Dhe ajo pjesa që u referua që matja e temperaturës në një aeroport quhet një gjë e rëndomt, termometri që ka matë temperaturën e mira udhëtarëve që janë kaluar në aeroportin e Rinasit, apo në portet të rëndësishme si Durrësi apo Vlora, apo në pikat kufitare, rrugët toksore kanë pas kontrollin 0, se kemi qenë vetë. Unë nuk ndaj të njëjtin mendim me juve, sepse kam mira... A kemi ne kapacitete për 300-400 të prekur? Po të dalë të pyetje, se po dolet ajo, nuk do kesh më pyetje. Kështu që më lërë, po do të them gjërat mira, kështu që të mira në kuptimin e... Na i thuaj gjërat e mira. Okej, jo, të mira në kuptimin e asaj që duhet të ofrojmë... O drejtori i urgjencës thot të rini 1,5 metër larg nga njëri tjetri. Dhe kur del në konferencë për shtyp, çdo ditë ringjitur 3 persona. Nëse do më lejosh të... Maskat kanë 10 vjet të skaduara, por nuk ka problem, e shumtas të mbrojnë. Po flasim si në muhabet kafeje, apo do flasim një muhabet... Unë jam një përfaqësuese e një institucioni caktuar shtetëror. Mirë, dakord, që flet në mënyrë për propagandë shtetërore është tjetër pastaj. Dhe ka marrë në një institucion shtetëror, vjen kushdo nga këta që janë këtu. Edhe kushdo që është që na dëgjon. Nuk jam që unë do mjekoj ca pacientë që mi ka prur qeveria. Pra, spitali është një spital publik që është për gjithë njerëzit. Kështu që kjo pjesë e... Po si më thot drejtori urgjencës janë të skadura ka 10 vite maskat dhe nuk të mbrojnë. Tani, mos kalojmë në një si ping-pong, ta bëjmë çik më ta dëgjojnë ata njerëz, sepse jemi në pikë kritike për situatën e koronavirusit. Po, kjo është vetëm fillimi, nuk diskutohet. Është pikë kritike dhe njerëzit duhet na dëgjojnë. Dhe ju dëgjojnë një përplasje midis nesh, do të thotë. Ngritja e task forces, pra që të pjesa e aeroporteve, natyrisht matja e temperaturës është një tregus, nuk është gjithçka. Po pra, ajo pjesë ishte një periudhë më përpara. Është bërë mirë dhe keq ka pas jemi në këtë situatë tani çfarë po bëhet. Dhe dalim tek pyetja e parë. Në vijat përgjithshme, ajo është bërë mirë sepse aty ku janë identifikuar persona që vinë nga zonat caktuara apo që kanë pas temperaturë, kanë marrë orientimin e duhur nga ana mjekësore që nuk mund ta dini. E dim ne sepse ne jemi përplas me ata persona. E dyta, është pjesa e edukimit të popullatës lidhur me higjienën. Higjiena nuk është një gjë e thënë sot, por e thënë sot shumë herë, unë jam e sigurt që ka ngjitur pak tek popullata që na ka dëgjuar, që nga moshat e vogla deri tek moshat më të rritura. E treta është që pyetja që lind rëndom, këta njerëz do smuren, a kanë një vend ku do shkojnë? A kanë doktor që do të mund t'i mjekojnë ata njerëz? Po. Është një shërbim që është shërbim kombëtar. Kemi ne, do të më thuash kapacitete që t'jenë 400-500 absolutisht po, patjetër. Po, sikur të mbyllet prapë kur t'jenë 500 këtu. Më lër të flas për 2, më lër të flas për 3 dhe ta them dhe 500, 1000, 2000. Po, për 2 për 3, diun që kemi. Jo, që unë të them mendimin tim, shkencor, të kuptueshëm, kështu që dhe dashamirës për ata që më na dëgjojnë. Nëse një person smuret, apo konfirmohet, apo dyshohet që është infektuar
nga koronavirusi, aje ka mundësin për të marrë ndihmën mjekësore në shërbimin efektiv që është paracaktuar kohë më parë, jo sot, për të ndjekur këta pacientë. Në QSUT? Në QSUT, pa tjetër. Por nuk duhet vi vetë aty? Pa tjetër. Do me thënë, në 127 bën një punë të jashtëzakonshme voluminoze, natyrisht në një punë të jashtëzakonshme voluminoze, unë jam pa diskutim që ka dhe pjesë që duen kontestuar, nuk e vënd në diskutim, por shumica, po të siguroj që ta them këtë, sepse ne ishim mësuar para që pacientin a vinte banonte afër spitalit QSUT-ës, i quhe që i duke si ambulancë ardhja në urgjencën e QSUT-ës. Banonte në laprak, pra, po thua që kemi kapacitet. Do me thënë, po them që ka ndodhur një edukim. Matilda bën një pyetje, më falni ajo që është një pyetje shumë e rëndësishme për një arsye shumë thjeshtë. Domethënë, nëse fal ta thjeshtoj. Ajo thot me shumë drejtë të gjë. Sigurisht ka marrë gjithë informacione dhe ka dëgjuar me drejtë që qindra të smur janë me mira të smurët, po disa qindra mund të kenë nevojë, sepse ashtu është simptomatologjia, për të trajtuar me respiracion drejtuar. Dhe pyetëm aty dhe thotë, kemi 300 smur. Ja do e di që 300 smur si përballon dot. Se kapacitetet e infektivi vetë nuk ka 307. E dyta, 300 respiratorë, 300 raste të rënda. 300 respiratorë ne nuk i kemi në Shqipëri. 100 sa ishin 100 janë tamam. 62. Dhe duhet të them që të jemi realist, sot logjika tjetra. Dhe pyetja tjetër që thotë, kur dalim publikisht e themi që kemi maska 10 vjetë s'ka duara. 10 vjetë s'ka duara. Por e shumë të stëmbron të drejtori urgjencës. Kjo e pare punës që thuhet, e pare punës që ndodh, është e pare punës që thuhet bëhet një mea culpa e madhe, thot më shkau, gjë e parë që ndodh, gjë e parë të dalin jashtë përdorimit edhe merrem gropose, se aty e kanë vendin, që kjo është turp që ta diskutojmë, dhe treta ka pas një gjë. Shumë kohë përpara, s'ka lidhje fare me Najadën, se nuk është ajo në këtë pozicion ta kthej këtë përgjigje, që një muaj gjysmë përpara, të tëra këto para, prandaj parat vjen përpara në momentet e çfaqjeve të mëdha infektive, prandaj thuhet i dilet përpara, është ndryshe nga një problemi i klinik i një individi. Kur kështë një individi është tjetër gjë, që çfarë dua të them? Mos u mërzit se kjo nuk është teknik. Nëse duan 10 milion, 15, 20, 30 milion, po do i marrësh që përpara, do i blesh, do krijosh stoqet dhe të shkojë si të shkojë epidemia, mund të ketë materiale të cilat nuk përdoren dhe mund të dalin më pas jashtë përdorimit. Quhen prap para të fituara. Pse quhen para të fituara? Sepse përballimi i saj në raport me dëmin që jepet jashtëzakonshëm, se sot ka dy gjëra. Sot po të shikosh, ecet paralelisht me trajtimin e pandemisë dhe me mendimin edhe të trajtimit ekonomik më tutje, sepse dëmi mjekësor në cilësinë e përfaqësuesit të institucionit, në këtë rast, po ju them me përgjegjësi të plot që natyrisht në gjuhën mjekësore ka disa kalkulime dhe nëse dikush thotë që do smuren për terapi intensive 2 milion shqiptar, besoj se jeni dakord që nuk do kemi 2 milion respirator, nuk do ndodhi. Doktoresha, po spitalet private nuk mund t'japin ndihmë në këtë rast? Më dole shumë mirë në shtek, po më lërë të flasë për ajo që unë të them ka vlerë për teleshikusin, ndoshta ju nuk jeni interesuar, duhet thosha që duhet jeni interesuar edhe si person, si individ. Sepse të gjithë jemi jo imun ka shi koronavirusit. Për 2 milion raste natyrisht nuk ka mundësi. Ne flasim për raste që diskutojmë në evolucion e sipër. Dhe, kur them që janë marrë masat, nuk janë marrë masat për të ndjekur 2 pacient, janë bërë skenare, skenari A, skenari B, skenari C, që do të thotë. Sot që flasim, ne kemi 3 persona të shtruar, që janë të konfirmuar nga laboratorike, po. Dhe naturisht që nga janari deri sot ne kemi takuar shumë persona që jo vetëm nga Italia, por edhe nga Kina, që kanë paraqitur simptomatologji, kanë ardhur në bazë të 127-ës dhe unë dua ta ngrë fort në 127-ën, sepse sot ka më shumë vlerë se kur që njerëzit të vinë të referuar. Ndryshe do bëhet një katraure madhe që do vi ai që është i smur, në atë që ka një smundje tjetër, do përplasen dhe do kesh pa diskutim marrje të infeksionit. Nëse ne themi, mbyll shkollat, mos frekuento lokalet, dhe thua që shko në urgjencën e një spitali me makinën tënde,
Atëre ti ke bërë. Morin 127-ën, ku duhet shkojnë njëri që dyshon që ka pas Ju kësaj? siguroj që ka një përmirësim të jashtëzakonshëm të punës që bën 127-a për të prur persona dhe triazhimin që i bën 127-a personave që telefonojnë. Natyrisht në telefona ka dhe njerëz që marrin për të bërë shaka, për të provuar. Jo humbasin kohën, ju humbasin kohën atij që ka kohën të vlefshëm për të shërbyer. Konkretisht, edhe njerë. Konkretisht, Alban, 127-a vjen për ditë e neve duke prur raste të dyshuara e referuar nga 127-a. Dhe duhet dish një gjë. Dhe jada, por 127-a ka dhe problem, bjen në tilt, ne ishim, unë prisha të vjetë Albani, shikoj një live, një media tjetër, nuk mërziten këtë s'pozë emrin që të mos bëjmë promovimin e mediave njëri tjetër, po e morën live dhe ishte në tilt, nuk arrinë do të komunikonin. Edhe teknika e komunikimit elektronik të 127 do rregulluar. E para, tani me thënë drejtë. Tani, ti the një frazë maksimaliste, unë jam dakord me ty, the nuk do sëmurën 2 milion. Kjo është një frazë për dalë nga situata. Po ne 300 të smurë rënd, ti e di shumë mirë që 300 të smurë rënd. Vrimarë të direktuar, është një problem të sinë nga pregativë. Pytja e fundit, personat e medjave, një që intervistojnë, ne si duhet cilemi, 127-ën e kemi marrë vetë, e kemi parë. Mos jep mesazh të gabuar për popullatën, sepse do përhapësh panik dhe do përhapësh infeksionin e koronavirusit, duke thënë, patjetër, duke thënë që mos merrni 127-ën. Të lutem, referojuni njerëzve që të marrin 127-ën. Është e instruktuar, është e instruktuar. Doktoresha, ne njerëzit e medjave, ne sa të ekspozuar jemi, ne rrim aty, ne transmetojmë. Bajmë në pyetjet që ti bëjmë përgjigje. Pyetje e parë ishte, a kemi kapacitet për 300 rënda apo s'kemi për 300 të smur? Kemi kapacitete për 300 të smur apo jo? Nuk shkohet e 300-a, pa folur për 10, për 20, për 80, për 120, që ka kapacitet. Pra, spitali ynë, shërbimi kombëtar infektiv, ka 80 shtretër, pra 75 plus 4, që është terapia intensive, 12 shtretër, që është në urgjens, që janë të gatshëm për të shërbyer personave. Duhet dini që nuk do jenë të gjithë të smurë të rënd, ka të smurë të letë, të mesëm dhe të rënd. Po mirë pra, ata që janë smurë letë janë në shtëpi. Absolutisht do rinë në shtëpi. Nuk vinë në spital. Ska arsye të vinë në spital. Duhet ta themi këtë. Duhet vazhdojnë trajtohen. Dhe i rëndi do vinë në terapi intensive, do vinë në spital. I rëndi sigurisht do shtrohet në terapi intensive dhe nëse 4 shtretrit ton zihen me pacient që janë me infekcion të rënd respirator që duan aparatin, dhe kjo nuk është bisedë teknike, reanimacioni është një gjë që besoj e njohin gjithë populata. Mbas këti është një skenari dytë që është një spital tjetër i projektuar që ka përsëri respirator që do funksionoj për këta persona. Kur është ky spital? Është spitali që është artikuluar nga kryeministri që është spitali Shefqet Ndroqi. Po, pra ai që e njohim si infektivi, si senatorium. Është i piketuar, do të thotë, ndodhi kjo, a kemi ne respirator për këta njerëz? Natyrisht që ka plane A, ka plane B dhe ka plane C. Do të thotë që... Plani C, pra, B-ja është që transformohet në Shefqet Ndroqi. Deri sot që flasim... Deri sot që flasim, është shifra e respiratorve, zyrtar, është rreth 180, e cila është një shifër e lëvizshme. E lëvizshme do të thotë që nëse ndizet drita e kuqe që ne umbushëm me persona, atëre pa diskutim që doktor Petriti e di shumë mirë, sepse ka qenë person që ka udhëhequr edhe në pjesën e epidemive, që startohen skenarët në bazë të situatës që ti ndodhesh. Kur ti ke 2 smur, nuk mund të startosh hapjen e 5 spitaleve. Marrin variantin më të keq. Tek varianti, deri tani fatmirësisht, nga informacionit që kemi prej jush, edhe ata që janë konstatuar dhe kanë dalë pozitiv me koronavirus, janë, le themi, në gjendje të ullët, të letë apo të mesme, apo jo. Nuk kemi raste të rënda, dhe kjo fatmirësisht është. Në Durrës se kemi respiracion drejtuar. Një rast atëre është rast, do në pjesë, faza 3, po themi. Të them një gjë për punë e skenarëve, që t'jemi objektiv. Ne kemi pasur një epidemi tjetër që kemi kaluar, e cila pati dhe viktima. Ishte rasti i AH1N1 apo gripi delta që di njerëz. Ku patë muaj të tërë, një situatë jo të qetë, po s'ka ku të vej.
Dhe precipitimi i disa, jo dhjetra, po kaluan qindra, bile edhe me viktima që i rrufesh. Dhe na ja dhe di shumë mirë, për ato exigenca, ndërtuam reanimacionit. Ato dhoma që janë në reanimacionit efektivit janë bërë në atë rast. Dhe ky laborator që është i virologjisë, sepse kishim problem shumë Pra i kemi të gatshme këto. Prit, falë të them, se kemi pas një problem shumë madh që merrni mostrat dhe verifikoheshin o në Rom, o në Bukuresht e tjera. Dhe për rastin e gripit derrit, pikërisht sepse ishte një egzigencë e tillë, në atë kohë në dorë bile, konkluduam që bëm laboratorin, ndërkohë që kjo vazhdonte me muaj, në një moment caktuar mori një ngjitje eksponenciale, kështu që sjelljet janë nga më të çuditshme dhe ama përvoja dhe përgatitja është. Vetëm një gjë do ta them publikisht, që 180 respirator në atë nuk janë gjë negatishmërie, unë e vë dorën. Hale se e presu një bazë social kur, ajo nuk diskutohet. Në gjendje pune. Nuk i kemë. 180 në gjendje pune, publicitet rikthehemi. Burimet e mia thonë 62. Po jo, publicitet janë Tas me siguri të këtu. Burimet e mia thonë 62, nuk e di tani. Jemi...